Kjo natë në sheshin Nënë Tereza në kryeqytet për të rinjtë e ardhur nga Shkodra dhe jo vetëm, do të jetë e veçantë dhe do të mbahet mend gjatë. Me këngë e valle ata kanë menduar t'i kalojnë orët e pritjes deri mëngjesin e së dielës, për të parë nga afër dhe marrë mesazhin e Papa Françeskut. Për ta, ardhja e Atit të Shenjtë në tokën shqiptare i bën të ndjehen krenarë. Unë mendoj që një natë kemi mundësi për të qëndruar e për të pritur Papën, sepse ai sigurisht vjen lodhet për të ardhur këtu e për të na takuar, pse nuk lodhemi edhe ne një fije për pak, një çik për të dëgjuar fjalën e tij. Të me ndihmën e Zotit do të qëndrojmë këtu e do ta presim Papën këtu. Kena zgjedh me ardhë një natë ma përpara, sepse kena dëshirë me prit me ma emocion, me lutje, me kangë, me gëzim. Ne jena këtu duke prit Papën me gëzim edhe në lutje, që të jenë një bekim për çdo njeri dhe për çdo shqiptar që është brenda Shqipënisë dhe jashtë Shqipërisë. Por natën në shesh e kanë kaluar edhe të rinjtë e ardhur nga Kosova. Papa për ta do të sjellë mbarësi për të gjithë shqiptarët kudo ndodhen. Është një emocion i veçantë, sepse edhe një prift vjen nga Stublla që është figurat aty të vendosur Don Anton Muzaj. Mendoj se vizita deri me tani është vizita ma e vlefshme që vjen një Papë i shenjtë që e viziton këtë vend dhe shpresoj se tash e tutje do të hecë puna ma mbarë. Kjo natë është e lumtur për gjithë shqiptarët, anembanë kandit, në veçanërisht për Shqipërinë e martirizume gjatë gjithë shekujve për komb dhe atdhe. Kjo vizitë historike e motivuar në emër të bashkëjetesës fetare duket se është kurorëzuar pikërisht kështu, me një shesh të mbushur nga besimtarë të të gjitha besimeve.